Besimtarë të nderuar e falenderojmë Zotin e madh që meriton të falenderohet dhe të madhnohet. E falenderojmë Allahun që na udhëzoi në Islam, fe e vetme e pranuar te Zoti. E falenderojmë Allahun që na mundsoi të besojmë librin e tij dhe ta njohim madhninë e tij nëpërmjet librit Kur'anit, dritës së ummetit që e zbriti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E pastaj i qojmë salavat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që Allahu e qojë mësusin, edukatorin e njerëzimit, ai cili udhëzoi dhe na drejtoi në rrugën e drejtë. I qojmë salavat e pejgamberit alaihi salam, familjes ti, shokëve ti dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Besimtarë të nderuar, sot do të flasim. Njeriu në këtë botë ka miq dhe ka armiq. Çdo njeri prej në kohën e Hazreti Ademit e deri te njeriu i fundit kanë me pas njerëzit miq dhe vazhdimisht kanë me pas armiq. E Kurani famullar të përna mëson neve se si na të mbrohemi, të miqsohemi me ata që ka duhet mu kanë mik dhe dost, edhe se si të largohemi nga armiqt. Edhe zakonisht njerëzit largohen nga armiqt që i shofin dhe i kanë karshi. Është një fjalë e popullit të ruju armiku të mbrenshëm e jo të jashëm. Kur po flasun e murujt për armikut, edhe te na ko ka e njofsh me murujt për armiku të mbrenshëm e jo të jashëm, unë jam i sigurt se ju e kini fjalën dhe i në të mendu se jam të folë murujt për munafikat ton, për zulumqartet ton, jo. Sot do të flasim për një armik të mbrenshëm që e ke në trupin tënd, në gjakun tënd, në mendjen tënde. Ai armik nuk pushon asnjëherë. Ai ty të shefti nuk e shef asnjëherë, vetëm e ndjen gjatë veprimit të keq dhe të shumtum që e bën. Sa e kujtojmë na kur të bëjmë ndonjë krim që ti nuk jetë e bën ashtu që ti dikush më bën, një armik i mbrenshëm. Ky armik e nxirri Ademin edhe Havan, prindrit e tënë të parë, prej gjenetit i zbritin në tokë. Që kjo armik, bita Ademit a.s. u vranë me styre. Që kjo armik, i njëlosi dhe i shkatroi shumë njerëz. Edhe që kjo armik e mur besën e Zotit se s'ka me shku në gjehenem vetë, po me ekipën e vetë. Ajo në shejtani a.s. Prandaj, armiku më i madh i njeriut është shejtani. Dhe muslimani duhet me pas vetë dije të lartë. Asë një vepër të shumtume dhe të keqe nuk e banë pa e nëzit shejtani dhe pa e mësu shejtani dhe pa e shti shejtani. Atër ti si musliman, Allahu ka zbrit dhe na ka mësu mekanizmat të mbrohemi nga ky shejtan, nga ky mashtrus. Ky shejtan i cili është aktiv 24 orë nuk ndale dhe nuk pushonë. Ky shejtan e ndron strategjinë mbas personit në fjalë që është, mbas shoqërisë në fjalë që është. Vepron me kurtha të ndryshëm. Vepron në forma të ndryshëm. Dhe ky shejtan vazhdimisht është inna shejtana lil insani aduvun mubin. Ky shejtan është vazhdimisht aktiv dhe armik i përbetuar deri në momentet e fundit sa ta jep njeriu jetën. Disa njerëz janë ashkalojnë punë të shejtanit. Thojnë hoqë, s'ka shejtani punë me mu. Shejtani ka punë me gjdo kanë që ka thonë La ilaha illallah Muhammad ar Rasulullah. Shejtani mas pak ti punë ka me kufart. Se s'ka shka e prish, ato e në të prish në besim. Ato s'falen, s'te ja prish namazin. Ato s'japin zeqat, s'ja prish njetin e zeqat, se s'japin ata. Prandaj shejtani ka punë mas shumë ti me ata të cilët e madhrojnë Zotin dhe mundohet gradualisht, kanë përmen ulemaja njën i petin në Ibni Kaimi Rahimahullahu Teala ka përmen kurthat e shejtanit, sa djena të fol forma, metoda, kurthat se si e mashtron shejtani njerion vazhdimisht shejtani starton prej një iman, më të aprish imanin e më qëti me bën shirk, e masani bidate, e masani harame, e masani zullum, e masani të poshtë. Sot do të flasim jashtë këtyre elementeve që janë shumë të rëndësishëm. Njerëzit i kanë tre kategori. Dikush e anashkalon shejtanin.
të s'ka shka mban mu, e neglijon këtë krijes që Allahu Azza wa Jall i ka dhën hapsir veprimi për më të sprovu ty, a ndjek rrugën e Allahit atë shejtanit, dy rrugë janë, ja rrugën e Koranit, rrugën e Hidajetit, rrugën e Zotit dhe Muhammedit a.s. ja rrugë shejtanit, s'ka rrugë tjetër, ka rrugë ja për në gjennet, ka rrugë ja për në gjehnem, ky shejtan nuk çon çetërkun për vetë se në xhehenem. Edhe këtë dert e ka, këtë gajle e ka, këtë vad, këtë premtim e ka marrë pi Zotit të Madh subhanahu wa taala. E disa e besojnë, por nuk kanë shumë vetdije të lartë. E një kategori bile bile e kanë konsultant, konsultohen me ta. Do t'i përmendim forma se si njeriu musliman konsultohet dhe bashkë punon me shejtanin. E ka shumë. Dikuj në i do këtë hoqë, për shejtani ka pun të veta, për shaka pun me neve, e po kjo keqëbërje që i bëhet në mesin e muslimanve, kjo mashtrim, kjo vjedhje, kjo tradhti, kjo amoralitet, kjo sena, është pun e muslimanit a shejtanit? Kush për qëtiti këtë pun mi bo? Me iman, me bindje, i thue du Allahin, i thue du pengamberin, të ka zbrit Kur'an, të ka të brit sunet, ti këtë këtë pun të këqia i bëjnë, a jarë gati shejtanit ajo? A e ki këshiltar shejtanin, apo nuk e kije këshiltar shejtanin? E ky shejtan, ndë gjani me vëmendje, të disa njerë së në gjenë në ven me një formë, e gjenë formën tjetër, shejtanit dikane e banë vezvese. Kjo është një smundje maj madhe sëtë. A ka pi muslimanve që janë të banë vezvese? Shumë. Vezvese pi fukarallëkit që ka me vdekë. Vezvese se ka më bo lufta e tretë botnore, gajla jote du të më konë kjo. Vezvese, kur t'ja nishë mu falë, të banë vezvese, shejtoni. Kur t'ma është abdes, e mdu këtë se mes nuk bëna. Tu hi ndërgjamis, mdu këtë se dhe diçka edhe abdesi mu ka prish, nuk jam tamam, edhe një badet t'a prish. Kur t'ishë në safë, që kënë kratë gjatë, ki se ka për zotë, ki veç ka arë që shto. Shejtoni edhe në gjamitin, më t'a prish ti. Telashja sprova që sprovohet robi një form prej formave të kurthave të shejtanit e ban vezvese njëriun dhe do të shejtani e ban vezvese në iman e ban vezvese a thue Zoti ka kriju gjennet dhe gjennem po thojnë këto haxhallar për ku shukon haxhe? Se thojnë shkijet këta ka musliman që vet ka pi poplit ton që e vet këtë pun ho që kush ka arpi haxheshit që e din këtë pun? A nuk është vezvese shejtanit? Kush mund me mendu ndryshe përveç se shejtanin këtë formë? Atër ti mendjen tënde, hoxhin ato folë për një armik të mrenshëm, o vlezër ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shejtani qarkullon në trupin e njeriut sukur gjaku që qarkullon. Sukur gjaki që qarkullon. Prandaj, ti që mendon kështu, ta di se a ke dhonë mendjen tënde, shejtanit më ta menaxhu për me menu të prapë. A thu këtë senet i ka kryu, po Zotin kush e ka kryu. Kjo është vezvese shejtanit. Prandaj, muslimani duhet mu bazu në Kur'an dhe në sunnet, edhe kur të vinë kësi vezvese me thonë, e udhu billahimi në shejtanin rëgjim. Kërkoj mbrojtje nga ajë që ka të mbron nga shejtani. Me nejtë ma abdes, e me thonë bismillah, e me thonë, e udhu billahimi në shejtanin rëgjim. E mos me nejtë me njerë dinësëza dhe ashtë të merat. Prandaj, forma, prej formave të mashtrimeve të shejtanit është se e banë vezvese shejtani alehi lane. Dikan ja banë të ranë i badetin, falet, se së nka rritë me banë vezvese për mësë me hinë gjami, pa dhe masit he, qka ja merë një pjesë të madhet namazit. Qatëherë e banë biznisin më të mirë, namaz. Qatëherë i kujtohet bërgjlija, namaz. Pse smidha? Qatëherë i kujtohet hasmin, namaz. Oti, ka shi Allahi tje. Që ajo pjesë që ti nuk jenë namaz, është vjedhje nga shejtani që ta ka vjedhë namazin tanë. Transmeton Aisha radiallahu anha në kuptim të hadithit, kër e ka pyt për vjedhje në shejtani, ka thonë për nga meri sasën, kjo është vjedhje, ka thonë qka? Thotë vjedhje nga adhurimin, nga namazi. Kur ti del me zemër dhe me men nga namazi, je jashtë gjamiës, atë realisht me trup jenë gjami, atër ta ka vjedhë shejtani. Edhe ti vrahësh, ti shan, ti ofendon, edhe namaz të konë, o ti ka kibla je, karshi Allah i tje. A nuk është vezvese, a nuk ta ka ranu këtë adhurim, shejtani alehi lane dhe nuk ka marë pjesë, më ta marë, më ta vjedh adhurimin dhe namazin dhe ibadetin tanë,
Disa njerëz nervozohen pa kontroll. Disa njerëz kanë panik dhe frikë nga ekzistenca dhe nga ardhmëria. Kush ta siguron ty ardhmëria? Ti vet, jo vallaj. Një virus s'në livrit kur. Për Allahut çon rrezik. Në barkin e nanës, kush ta ka siguru? A vetë ke lip qatë ushqim dhe standart, qatë klin, qatë temperatur, qatë butësi, qatë timing, qatë ushqim, jo, Allahu jerzukuk, Allah i tjep rrezik. Në formën që shdon aji, ti dush me marë sebepet. Kjo është ligj i Allahut. Prandaj, mos u frik nga varfria se shejtani të banë vezvesen këtë punë. Atëherë do t'i marim disa nga kurthat e shejtanit alehi lane që ja banë njerëzimit. Mas kufrit dhe shirkut, që shejtani mundohet mi largu njerëzit nga besimi, adhurimi Allahut, edhe mi qu njerëzit në shirk, shejtani çka ban? Punën e parë që e ban shejtani, pikujna është i kryun? Shejtani është i kryun prej zjarit. Edhe qarkullan në gjakin e njerëjut. E njerëju kur të nervozohet, çka ban? Hum kontrolë. E hoqë, kush e ka marrë atë kontrol të ati njëriut kër është nervaz? Prandaj, kurtha e parë që e banë shejtanit e njëriu, është kurtha që aj e qetë nga vetë vetiu, e nervazon, e qetë nga kontroli. Sa e është ti nëzet, edhe kur të është dikush nervaz, hoqë, mësë më falë, vla mësë më falë, unë në kym ka bo zullum, unë duna me vra, unë duna me ka, edhe del prej vetë vetiu. Kush atë e banë ata, ashtë e banë shejtanit në trupin e ti. E prandaj, çka duhet me ba muslimani, ka thonë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka shku një njëri, i ka thonë, ensahni ja Rasulullah këshillam, ka thonë, la taghdab, la taghdab, la taghdab. Tre heri ka thonë, mëso hidhra, mëso hidhra, mëso hidhra, el ghadabu minë shëjtan, se hidhrimi është nga shëjtani. Hidhrimi jonë është në punë të kota, është në punë gjahiljetit, është në punë dynjas, kur kush nuk hidhrat me vlaur, me gjalim, saj nuk vjen mu falë namaz. Pse a i banë shirkë zotit, pse a i pinë alkohol, nuk i dhromi na për këta. Na i dhromi për meqë, na i dhromi për qmendurin, na i dhromi për punë dopta dhe të liga. E pranda hidhrimi është ushqim i shejtanit në trupin dhe mendjen tënde për më të nxjerr nga adhurimi dhe të aprish konceptin e jetës, të aprish i badetin, të le jash kontrolit, muslimani zguzon me jetu pa kontrol, muslimani jeton me kontrol. E ai që ta hub kontrollën tënde dhe të hidhron është shejtani alehin lane. Asnjë punë nuk e ken kontroll kur ti je nervoz. S'din çka flet, s'din çka vepron. Ai që është nervoz dhe ofendon dhe shan për dikan, e gjun me armë dhe e my dhe e derd gjakun e njeriu të pafajshëm, masanen ai hekët perdja atina. E shet çka gabu. E shet, a më vonosh e ka derd gjakun. Po me dirë gjakën e një pikë gjakut në besimtarit është ma i keqe, se me rëzu qabën tula-tula. Prandaj, shejtani të ndëruar vlezere ka një obligim me nëzjerë njeriun nga vetë vetja. Edhe njeriut i vënohet një perde për para, e banë krimin pasta i duket e sheh që ka gabu. E muslimani, kur t'i vjen hidrimi, qka duhet me bë? Ka thonë në Rasulullahi s.a.s. që e tregon kuptim të hadithit, se rea regjullun kad ihmerra vajhë. E ka pa një njeri me ftyrë të kuqe, ju kanë fry damart, i kanë dalë sytë nga veni, ka thonë, a e dini, nëse e dini dhe e thot një fjalë, do të largohet hidhrimi nga ky njeri. Do të qetësohet, do të stabilizohet ky njeri. Cila është ajo fjalë? Kjo kurth të shejtanit që të largon. Nga kjo kurth të shejtanit hidhrimi që të largon. Çka duhet me thonë? Duhet me thonë, e'udhu billahi minash shejtanir rajim. Kërkoj ndim që Allahu të më largon shejtanin e mallkuar. Se shejtanin dush me lut Zotin më të largu nga ai, me adhurime, me abdes, me bismila. Po kjo fjalë që transmeton se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se kur ai djalë i cili ka humb kontrollin, i është skuq fytyra, i kanë dalë damart, i kanë dalë syt nga veni dhe ashtu desh me vao krim, së kur thot audhu billahi min e shejtanin rajim, a i do të qetsohet. Pra ndaj qetsu si jatë, kur të ka hip shtypja, që ka ban një ineksion tëng, ta pushon shtypjen. Edhe shtypja jote bjen, tensioni bjen, kur të thushti audhu billahi min e shejtanin rajim. A i cili thot, unë hidhrohem shpejt, ti i bahesh alat, i bahesh dost shejtanit alehillane.
Shpesher ja lëshojnë audhën njerëzve. Pse? Se ai i ka hip shejtani dhe e menaxhon ka don ai e çon atë. Prandaj besimtari duhet me pas kujdes. Hidhrimi është cilësi jo e besimtarit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu më i përmbajtur. E një nga kurthat e para është hidhrimi që i ban kurth njeriu për me qit pi kolosekit, me qit për rrugës drejt, për rrugës hidajetit, në rrugë të dalaletit. E lusim Zotin e madhë që Allah të narun nga kjo kurth e shejtanit. E dyta, kurtha e dyta e shejtanit, masi se në arrin më të afut hidhërimin në zemër, më të hup, më të nëzjer nga kontroli, imi të folë për muslimant. Vezvese që e ban shejtani, është të thkilul ibadë. Adhurimet ja ban shumë të rana. Shumë pashije. Ja ban qatë shumë të rana që dyshan pëse jam të falë. E ban se duhet mu falë, këtë jam të falë, të falë në adhonë. Ja humë vendije në adhurimit që e ban për hirtë Allahot. Prandaj, pe të regojmë vetëm ndodhijen se Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuptim të hadithit, që ka thonë? Shejtani alaihi lane tre njëje prej në saban, dita e njës për në saban namaz. Tre njëje javënon. Në kryen e njeriot, qarkullimi i gjakit, shalkullon tru, e ja ban një njëje, njëja e parë është, kur njeri u flen e ka lidh njën e parë, kur njeri u nuk qotë më falë, me marë avdes njën e dytë, kur qotë më falë është njën e tretë. Kur shdo në mizgidh këto tre njët, qohat herët në saba, thot e audhu billahi, e ban dhikrin që ngrijet nga gjumi, alhamdulillahi, ledhi ahjani, ba'de e mateni vë i lehi në shurë. Falemdrimi të konë Allah që ma ka mundësu mu më urinjallë pas isha unë i vdekt. Urinjalla. Edhe qohët me rabdes. Spar herje që një një e ke hek. Ke marë rabdes, dy një e i ke zgjidh. E ke ardhë me falë namazin, tre një e i ke zgjidh. Në qofë se një të shejtanit i kije në tru, i kije në zemër, i kije në gjak, ti i argati ti. Edhe i dhënum, edhe i badeti nuk të bëhet i mirë. Prandaj, të thkilu li bade, jënë tre mesele të cilët duhet mi largu. E treta është vezvesja, do të të para hidhrimi, kur tha e shejtanit. E dyta është të thkilu li bade, rëndësia së të ban të knaqër i badetin, dë vjen shumë rënë mu falë. Edhe në qofë se e falë, nuk shion knatësi dhe e falë për njerëzimin. Kështu shejtanit ndërhyn në gjitha adhurim. Edhe në zeqati e jep, po mundosh edhe hile dhe që qaty me bo. Nuk e shion knatësi në zeqatit, e të agjerimit, e të vizitës, e të smutit, e krejt adhurimit që i banë, do në tëtë nuk e shion knatësien dhe nuk i vedijet lartë pse, të ki ortak shejtanin alehi lane në ato punë. E ki ortak shejtanin alehi lane në ato punë. Taranon ata. E treta është el wesvese, kur tha në ibadet, vezvese në abdes, vezvese në gjemot, hynë gjami, ti mënë që më marë me namazin, ti mirësh me gjematin kratë gjatë. Valla unë e hoqë, kështë të arë në gjami, po filanin e kam në gjami, shka ka lidhje filanin me ty në gjami, ti shkon për Allah në gjami, shkon për filanin në gjami. Ka njerë që shejtani i banë vezvese, nuk vjen në gjami se filani o në gjami, se filani është për gjesë për gjami, ose filani pastran, ose filani falë, ose o vlaj dashër. Hajdeti në gjami se gjamia është filter i shpirtit dhe mendjes tënde. A i shkas vjen në gjami, 700 shejtani ka të lidhë me ta. Vezvesja ma e madhë është ati njeri u cili nuk jaban Allah i nasim marë në gjami. Do të kjo është vezvese shumë e madhe. Kjo është kulmi vezveses që tamam ti jargat 100% i shejtanit se ti nuk e madhron Zotin dhe nuk e ban i badet Allahin se të ka vlu shumë një shejtani alehi lane në gjdo adhurim. Ti ki vezvese edhe për kuptimin që e përmena më herët edhe të gjenetit e atëherë kërit këto jonë që shejtani alehi lane. Ila që i kitë kësajnë është, qka du të me thonë? Me thonë, kul e udhu bi rabbin nas, kush do më rujt nga vezvesja, do të me kënu surët të nas, surën e shkurt, një prej surëve më të shkurta në Kur'an. Surja e funi si pas radhitjes në Kur'an. Kush donë me largu vetë vetën, vezvesen nga vetë vetja, le të banë shprehi, vazhdimisht kur ketë kësi vezvesen, a kam su Allahu, dhe na kam su pengamberi a.s. Thamë fillim e thonë, audhu billahimin e shejtan rëgjim, i idhënum. Kur të kish vezvese, ka shumë vezvese në umetin tonë. Ka shumë vezvese në poplin tonë. A tërthuj, kul e audhu bi rabbin nasë, Malikin nas, ilahin nas, min sharri lëvesvasil khan nas, alledhi ju esvisu fi sudurin nas, min el gjinneti u en nas, prej gjinë dhe për njerëzve. Allahu të runë, po ti dush me kërkuen nga Allahu për më të mbrojt,
nga vezveset e gjinve, shejtanve dhe të njerëzve, se të banë ortak në jetën tënde. Ajo që ka i qmend njerëzimin, e ja u erëson zemrat njerëzve, sot e ja u prish balancin apo lumturin e njerëzve në zvezvesja. Njerëzit e kanë kitë standartin e mirë, e kanë jetën e mirë, me familje, i hinë një virus i shejtanit të mrena në tru, po se nja deshifrojnë për jashtë, se u largu për adhurimit Zotit, është largu prej knatsies adhurimeve, nuk e ndinë knatsin adhurimeve, hidhërohet, atër çka banë, shejtani e banë vezvese. Me një punë të vogël, kitë punë t'i kanë dyzen, a më një punë, ja prishë rahat lëkin ati njetën e ti, e banë vezvese. Pse të bëhesh ti vezvese, se shejtani s'në të ka gjetë në këtë formë, e munohet në formën 2. B, se ne ban të kjo, e ban planin 3, atërë të futet në përmjet vezveseve. Prandaj, vezvesja është një smundje shumë e madhe sot, shumë dominante sot, në mesën e muslimanëve dhe është prej kurthave shumë me rëndësi që duhet muslimani murujt me lexu Kur'an, me nejtë me abdes, me thonë bismillah, me thonë audhu billahi min e shejtani rrëgjim. Pra ndaj, ti që ke vezvese, lexo Kur'an. Ti që ke vezvese, valla hoqë, unë ndëgjoj për ditë Kur'an të shpia. Ndëgjoni me vëmendje. Allah i shpërblef t'ju që ka ndëgjoni Kur'an. Ndëgjoni imamin e qabës, ndëgjoni filan lexusin, ndëgjoni. Ato kanë lexu në gjamiat e tyre, ato kanë lexu për gjematin e tyre, ato kanë lexu për vetë vetën e tyre. Ti lexo për vetë në shpijën tënde. Leximi i jotë. Leximi me zan karshi familjes, leximi i prindit ndaj fëmijëve, ndaj gruas, ndaj evladit, nuk është njësoj sikur me lëshu kastofonin dhe kompjuterin. Ndryshon e këtë. Leximi Kur'an, pse nuk e lëshojnë anë në kastofon më na dal imam neve? Pse nuk e lëshojnë në kasetën e këtu dersa, është i njëjtë, jo. Dersi ose Kur'ani nëpërmjet radios dhe Kur'an, do të thotë nëpërmjet incizimeve dhe Kur'ani gjallë mund dëgju, nuk është njësaj, nuk e ka ndikimin njësaj. Prandaj ulemaja ahlusunnetit po preferojnë me lexu dhe me ndëgju. A donë me largu vezveset? Banë shprehi, në cilat shpia dhe sa lexojmë na Kur'an në shpijën tonë dhe sa ndëgjohet muzikë në shpijën tonë. Sa fotografi i kina në shpijën tonë, të hajvanve, të artistave, të sportistave, të iblisave, sa cërtana fëmija jonë i ka na përmurna. E prandaj, lindin vezveset, se këto jenë sebepe që e shtojnë vezvesen ma shumë. E ti që donë me rujt vetë vetën nga vezvesja, atëherë largoje, dhe të të lexo Kur'an ma shumë, dhe këthejo Allahot me dhikër dhe me istikfar. E të arri shemëli, sebepe, prej sebepeve, prej kurthave tjera, janë se shejtani shkon me gradualitet të të largu. Vesh një pytje t'ju pys. Gjendja e muslimanve sot dhe para 30 vjetve. Veshja jon të muslimanet, të nanët dhe motra tona, tash dhe para 30 vjetve. Ashtë njësoj? Nuk është njësoj. Këtë i nga të bindë shumë. Pse? Se shejtani shkon gradualisht. Nanët e vjetra tona kanë hecë me peqe, e dikur me shamia, e dikur i kanë qitë veç pak flokt, shamien derin në gjyst kryes, e mantilin derin në rgun pak, e masanena sot qysh dalin? A nuk është punë shejtani kjo? Neve na dhem kjo shkajnë të thona. Jam i sigurt. Kush mund me ban këtë punë përvese shejtani? Haj se s'ka gajle pak me qitë flokt. Haj pak se du të mu stolis me shku ndarsëm. Po kur tu ka stolis gruja jote në shpijën tonë? Kur gratët tonë zbukurohen para burrit vetë? Amo para dynjas du? Teshat më të mira. A më gjys lakoriç trupin e ka. A nuk është punë shejtani kjo? Duhet me hin kredit dhe barç mi ablej çikës se duhet me shkon matur, mu desha xhe. A nuk është vezvese shejtanit kjo? Po jo vezvese, po shumë e madh është. Edhe kjo është kur ti e lëshon frontin dhe i bash teslim shejtanit alayhi salam. Mos marr kësi shembull se kemi shumë. Ku është marrja? Në mesin e trive dhe trejave tona. Pse? Se ti t'u ka bo vezvese e shejtani dhe të menagjon trupin tanë. Prandaj, projektin e darsmave tona sot dhe para 30 vjetve, është projekt shejtani. Projektin e jetës tonë sot që e bojmë na, e banë shejtani dhe ne veç e implementojnë atë. Prandaj, muslimani du të me pas kujdes, mës mjë në nështru projekteve të shejtanit në vezvese dhe në jetën e tyre të përdiqme.
Kur the shejtani të vlezër është stolia, zbukurimi i gjinahit. Para mendaj alkoliçarin fillim është zotni me kravati, vesh në regull shkon, hin hotelin më të mirë dhe janis me pi. Edhe i do këtë vetja, çka e prezenton, të do këtë vetja mret, mi hek brengat, mi hek telashet, mi hek. Më falin shpreje, funi ati pianinces, ati alkoliçarit, ku është? Në veceja gje, ka thi qafën dikun me naj shole, e ka thi kryet dikun, ose me naj rrugë, ose me naj kontinjer, në nçmohet, pse, se shejtani një rehip e ban mret, se ja ka marrë mendjen, hamër, është aje që ka e mbështjel trunin e njerëjut, edhe drogat që shështu, ku përfundojnë këto njerëz, ato njerëz me drogë, ato njerëz me alkohol, ato njerëz me a përfundojnë safin e parë, apo përfundojnë vendet më të fliçta të dynjas. Më të flishta. Duhet ka 4-5 vetë me quë, e mi pastru, me quë në spital, e mi drejtu, e mi asip. Pse? Sa i donë me largu brengën. Brenga me alkohol heket, a me drog heket, apo me Kur'an, me dhikër dhe me istikfar. Pra ndaj shejtani ta stolis haramin, ta banë qatë shumë të bukur, që ti bëhësh argat dhe e vepron haramin. Prej kurthave të shejtanit alehillana, është kibri. Kibri është që e ka bo shejtani, i ka thonë Allahit, o Zot, unë e mi bon sejsh dhe ademit, ata e ke kriju nga zjarë, nga dheu e mu nga zjari, kibri është aja e cila ka lërgu nga rahmeti Zotit, ku shdonë mu kanë rahmet Allahit, edhe kibrlis mund mu kanë, në rahmet Allah dush mu kanë modest, dhe mu lërgu nga kibri. Tre kategorijën të njerëzve që bojnë kibër, ata që kanë dituri, ata që kanë pasuri, dhe ata që kanë post, ata që kanë pasuri mburën me pasurinë e tyre, ata që kanë dituri mburën me diturinë e tyre, dhe ata që kanë post mburën me postin e tyre. Prandaj muslimani, shejtani alayhi lana i ban njerëzit kryelart në këtë formë për mi deviju. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, yuhsharuna yawm al-qiyama al-mutakabbirun yawm al-qiyama ka dharra. Ata njerëz në ditën e kiametit kryelartët do të ringjallen në nënçmum se një grincë vogël si një bubrec. Se në dynjot jenë paracit të mdhaj, Allahu do t'i nënçmon ata dhe do t'i ban të vogël. Pastaj, meselja tjetër e kurthës shejtanit alayhi lana është me mendu keq për vllahun tanë. E thira në telefon smaqeli, keshe vizitova smaqeli derën, ko mendu mi bon kështu, a i smaka kësy, nuk, kjo është vezvese shejtanit. Prandaj, vizitoj atë qka nuk t'viziton, jepi selam ati qka nuk t'jep, ndimoj ati që nuk ndimon. Jepi ati që nuk t'jep. Kjo është formula e islamit, e kundër ta, mos jep selam atina, sa i sëm ka dhonë, mos i shkon darsëm sa i s'ka ardhë, mos i shkon vdekje me pa, sa i nuk t'vjen. Kjo është vezvese e shejtanit, dhe kjo është kurth e shejtanit që t'largon nga adhurimet dhe ibadetet e Allahu subhanahu wa ta'ala. Shejtani e ka edhe një formë të kurthës, ajo është e cila të nxit vazhdimisht kriz ekonomike, kriz fukarallëki, ti ki 500 euro rrug, e ki 400 euro në rrug, ba në shprehi 4 euro kam i dhonë sadaka, pasha Allahun kanë më dalë atë pare, pasha Allahun kanë më kanë shumë të bereqeshme, që ose jep koordinatën trunit se ti je fukara, fukara ki me vdek, muslimani së është fukara, muslimani se Allah është gani, ti menda, shpresat e zoti, jep të zoti, Allahun kanë më dhonë, enfik, tunfek, jep, do tipet, përëndaj, forma e zemër ngushësies është sot në përmjet më të ashtrengu zot, më të ashtrengu shejtani ty zemrën dhe mës me qenë bujar. Fukarallëki nga bujaria është, nuk është cilësi e besimtarit. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që neve dhe juve Allahit në largon vezvesen e shejtanit, kurtat e shejtanit, në largon nga hidrimi, në largon nga vezveset, në ban të dashur dhe të vedishëm adhurimit dhe të shejëm kënaqësinë adhurimit. Hadha wa sallallahu ala nabijina Muhammad wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.